ftoj Anjeza Tafën. Ftoj Anjeza Tafën! Anjeza Tafën. Kemi një tjetër fituese, në fakt të disa çmimeve, Anjeza Tafa. Përshëndetje. Përshëndetje Anjeza, si ndihesh? Pasi je cilësuar në disa, le të themi, në disa nga awardet si më e mirë. Me thënë drejtën shumë e emocionuar, pa fund. Ishte një natë me dridhje të një pasnjëshme, emocione shumë të forta, natë që tregon sa shumë punë dhe sa shumë mundim dhe sa shumë arritje janë bërë nga të gjithë ne. Cili ishte çmimi që nuk e more këtë vit, po do doje ta marrësh vitin tjetër? Me thënë drejtën ndër vite kam marrë çmime, vitin tjetër pse jo më e mira? Po kjo vjen me bashkëpunimin e gjithë palëve. Këtë vit mora shumë çmime. Faleminderit shumë kolegëve, po janë arritje shumë të mëdha dhe shumë emocione. Si të duk mbrëmja sonte? Fantastike. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty.